Përshëndetje nxënës. Me ju sot jam unë mësuesja Valdrina Ademaja Ajvazi. Ne sot do të mësojmë lëndën shoqëria dhe mjedisi për klasën e parë, njësin mësimore të titulluar Mjedisi dhe ndotja. Juftoj t'i keni librat dhe të hapni faqen 40. Por fillimisht do të ndjekim disa fotografi. Le të analizojmë fotografin e dhënë. Pastaj do të ndjekim dhe fotografi të tjera. Shikojmë fotografin e parë. Çfarë po vërejmë? Është një vajzë, siç duket ajo ka përfunduar drekën. Por çfarë po bën me mbetjet nga dreka? Apo i vendos ajo në vendin e duhur? Si thoni ju? Mendoj që vajza po i hedh në vendin e duhur mbeturinat nga dreka. Po tani, ky djali që është në fotografinë e dytë, çfarë veprimi po bën ai? Mendoni që është i drejtë ky veprim? Vazhdojmë me fotografinë e tretë. Një djalë tjetër, siç duket ai po hedh mbeturinat. Sigurisht që thot, po dhe kjo mbeturina ime nuk të t'i bëj asgjë botës. Mendoni dhe ju kështu? Ndoshta jo. Po në fotografin tjetër, vërejmë që është një djalë dhe po një lloj është një shport mbeturinash. Po mbi shport vërejmë një shenjë. E dini se çfarë është ajo shenjë? Besoj do ta kuptoni në vazhdim. Dhe ai çfarë po bën? Po e hedh atë në koshin e mbeturina apo në vendin e duhur. Vazhdojmë me fotografin tjetër. Si vepron vajza këtu? Ajo po hedh një letër dhe nuk po e vren atë që po e ndot ambientin, apo ndoshta është duke bërë pa vetë dije. Kemi një fotografi tjetër, sigurisht që akulloret na pëlqejnë të gjithve, por veprimi i djalit, si mendoni? Të hedh letrën e akullores poshtë dhe para vetes ka koshin e plehra, mendoj që nuk është veprim i duhur. Po një fotografi tjetër, është po i njëjti djalë që kishe më poshtë. Tani, mendoni që është duke bërë një veprim të drejtë? Tani po vrehet që ai është ndërgjegjësuar dhe po e vendos mbeturinën në vendin e caktuar. Sigurisht që këtë gjë ja kanë mësuar edhe prindrit, por edhe mësues në shkollë. Ta analizojmë se cilën fotografi veç e veç dhe të mendojmë për veprimet e tyre se a janë të drejta apo të gabuara. Për se cilën fotografi që veprimi është i drejt, do të vendosim simbolin e gjelbërt, dërsa për fotografin që është veprimi gabuar, do të vendosim simbolin e kryqit apo x-it të kuq. Të përvojmë tek fotografia e parë. Si mendoni, është veprimi drejt? Besoj që e gjetët. Po, vajza po i hedh mbeturinat në vendin e caktuar. Tek fotografia e dytë, veprimi i gabuar, sepse djali po e hedh mollën dhe siç duket gjitha mbeturinat janë jashtë koshit të plehrave, po një lloj nuk janë as të seleksionuara ato sipas përbërjes që kanë. Në fotografinë e tretë, veprimi është i gabuar. Dhe të fotografia e katërt vërejmë që veprimi është i duhur, se ai po e hedh në koshin e gjërave të ricikluashme, të cilat mund të ripërdoren përsëri. Po të fotografia tjetër, si mendoni për veprimin e vajzës? Veprimi i vajzës nuk është i drejtë. Të fotografia lartë, tek fotografia këtu lartë, besoj që po e vreni që letra e kullores është jashtë koshit të plehrav, edhe ky veprim është i gabuar. Ndërsa tek fotografia fundit, kemi një veprim të drejtë, sepse djali po e vendos aty ku duhet mbeturinën. Tani juftoj të gjithve
të merrni librin Shoqëria dhe Mjedisi dhe të hapni faqen 40. Ne sot bashk do të mësojmë këtë mësim dhe do të përpiqemi hap pas hapi të ndjekim edhe detyrat e dhëna në tekst. Por fillimisht duhet të ndalemi tek një thënie që thot këto. Duke mbrojtur mjedisin, mbron shëndetin tënd. Çfarë mendoni ju? A është e vërtetë kjo thënie? A e mbrojmë ne shëndetin tonë duke mbrojtur mjedisin? Sigurisht se po. Vazhdojmë të analizojmë pastaj fotografitë tjera. Dhe njëkohësisht do të kemi edhe më poshtë pyetje. Por fillimisht do të ndalemi të vështrojmë fotografinë e tokës që është këtu, planeti ynë Toka. Është e kënaqur Toka? Ajo nuk është e kënaqur. Vërehet që fytyra e saj është e mërzitur. Pse mund të jetë e mërzitur Toka? Pse mendoni që është e mërzitur? Le të provojmë dal nga dal të shikojmë fotografi të radhazi. Çfarë vëreni këtu? Siç duket këtu është një termocentral, apo mund të jetë edhe ndonjë fotografi nga fabrikat. Pse Toka është e mërzitur me këtë gjë? Pse mendoni? Sigurisht që është e mërzitur sepse këto lëshojnë një tym të dendur, i cili pastaj e ndot ajrin. Po te fotografia këtu, po vrem një lum, a është i pastër lumi? Në njërën anë është i pastër, ndërsa në anën tjetër paraqitet lumi ndotur. Pra dhe ndotja e ujit apo lumenve, liqeneve, është një gabim i madhë, sepse në këtë njërë ne shkatrojmë planetin tonë. Këtu kemi një grumbull beturinash, të cilat nuk janë të seleksionuara. Ne e dim që kemi shumë beturina, dhe ato, disa nga to, mund edhe ti ripërpunojmë pastaj dhe ti vëmë në funksion për sëri. Dhe këtu në fotografi duken që janë të gjitha të bashkuara, pra mundësia për ti ripërdorë, ripërpunuar ato është mjaft e vogël. Vazhdojmë të një fotografi tjetër këtu. A vrehet gjelbrim këtu? Jo, duket që janë prerë drunjët. Pra shkatrimi pyjeve është një gabim i madhë për natyren, sepse gjelbrimi dhe vetë bimët, lisat e shumë drunjë të tjerë të cilët na falin oksigen falas, ne duhet të jemi të kujdesshëm që t'i kultivojmë atë, të mbjellim sa më shumë dhe përmes tyre ne do të kemi një ajër të pastër, një ambient të pastër dhe pastaj tokës t'ja kthejmë apo planetit tonë t'ja kthejmë buzëqeshjen. Po mirë makina, pse është vendosur edhe makina tek kjo pjesë? Pse mendoni? Edhe makina është vendosur këtu sepse shumica e makinave tymin që lëshojnë mbrapa, ato do më thënë ka një tym helmues i cili pastaj ngjitet në ajër dhe duke thithur në ajrin, marrim shumë helme nga ai tym. Në pjesën poshtë të librit, ne kemi disa pyetje dhe disa këshilla. Fillimisht do të ndalemi të analizojmë pyetjet dhe pastaj do të kemi edhe këshillat. Pyetja e parë na thot kështu. Cilët janë dotësit e natyres? Ne veç sa i diskutua më heret, por edhe njëherë do t'i ripërsërisim ata. Pra, ndër dotësit e natyres janë termocentralet, apo fabrikat të cilat për punimin e materialeve që prodhojnë, dhe më thënë lëshojnë tym, dhe ai tym e shkatron planetin, e ndot ajrin. Një tjetër ndotës është edhe djegja apo prishja e pyjeve. Pra, nëse ne nuk jemi të kujdesshëm të ruajmë pyjet dhe hapësirat e gjelbruara, mund të jetë një përbërës dhe një ndotës jashtëzakonisht i rrezikshëm për jetën tonë. Tjetër, le të shojmë, edhe ujrat e zeza janë ndotës të natyres, sepse duke i hedhur mbeturina dhe ujrat e zeza, duke bërë kanalet, dëmëdhënë që përqojnë ujrat e zeza në liqene apo në lumen të ndryshëm, ne do ta bëjmë ujin e papasër dhe pastaj ky uj do të jetë një helm për gjallesa që jetojnë në uj, në atë uj, dhe njëkohësisht mund të ndotin edhe ujin të cilin ne e pim. Vazhdojmë
një përbërës apo një shkaktar i ndoqjes në natyrë është edhe vetë njeriu, domethënë ne njerëzit jemi edhe shkaktarët kryesor të cilët ndotim natyrën. Pra, vedia jonë që të jemi më të kujdesshëm është ajo që do ta bëj, domethënë natyrën më të pastër dhe do të jetë një vend më i mirë dhe më i garantuar për një jetesë të shëndetshme. Pra, seleksionimi mbeturinave ose ndarja e mbeturinave që veç, si pas llojit, disa nga ato mund të ripërdoren, ripërpunohen dhe të bëhen materialet të reja. Pra, duhet pasur kujdes të gjitha mbeturinat t'i vendosim në vendin e caktuar. Ndoc tjetër, si që thamë dhe më heret, janë makinat me tymin të cilin ato e lëshojnë. Sigurisht që në ditët e sotme ka dhe makinat të cilat nuk e kanë këtë, nuk e shkaktojnë këtë ndotje, sepse nga teknologjia kanë filluar të prodhojnë makinat të cilat nuk lëshojnë tym, dhe më thonë e kanë sistemin e reguluar që të pak të në tymin që e lëshojnë nuk shkaktojnë ndotje të mjedisit. Dhe njëkosisht zjarët apo djegja e mbeturinave është një ndotës jarë zakonisht i madhë për njeriu. Kalojmë të pytja tjetër, apo më saksisht të detyra që do të kërkohet të punohet edhe në fletore. Pra nëse ju jeni gati dhe të merrni fletoret, do të mund të diskutonim diçka nga kjo detyrë dhe pastaj pjesën tjetër ju ta punoni pasi ta keni ndjekur mësimin. Pyetja është, çfarë ke bërë ti për të mbrojtur natyrën? Dhe më thënë, çfarë ke bërë ti për të mbrojtur natyrën? Unë mbroj natyrën duke. Tani, ti në fletoren tënde, do të mundosh të vizatosh disa nga veprimet që ti bën për të mbrojtur natyrën. Ja po të ndihmoj unë fillimisht me dy nga veprimet që do duhej se cili nga ne ti bënim. Pra, nga fotografit që pam, pra, duhet të mbjellim sa më shumë fidane, sa më shumë gjelbrim që ta mbrojmë natyren, ndërsa dy të tjerat, edhe dy të tjerat do të provoni ju ti shtoni. Një tjetër kërkes që është, po ashtu në fletore, dhe ju do të punoni më pastaj, pasi ta keni ndjekur mësimin, është ajo që kërkon kështu. Po të fliste natyra, çfarë do të thoshte të njerëzve? Pra, duhet të mundoheni të vizatoni planetin Tokë dhe të bëni si kur ai po fletë dhe pastaj të imagjinoni se çfarë shqetësimi do të paraqes Toka për mes fjalëve që do të thotë. Mundoheni që së paku me një fjali të tregoni se çfarë shqetësimi Toka ka në raport me njerëzit, me gjërat që po i bën asaj padrejtësisht. Këtë detyrë do t'a punoni pasi ta keni ndjekur mësimin. Gjithashtu në fund të librit kishim edhe disa këshilla, të cilat do t'i lexojmë me kujdes. Ja po provojmë këshillën e parë. Ajri është i domosdoshëm për jetën, prandaj duhet ta mbajmë të pastër. Ajri është i pastër në vendet me gjelbrim, prandaj të mbjellim sa më shumë pemë, lule dhe bimë të tjera. Ari i pastër ka rëndësi të madhe veçanërisht për fëmijët. Thuaj stop ndotjes e natyres, puno dhe kujdesu për një mjedis të pastër. Pra, këto ishin detyrat të cilat ne, dhe më thënë, i kishim në libër dhe si detyrë shtëpije, tani na kërkohet që në fletore pune, në faqe 35, të provojmë ta plotësojmë si pas kërkesave të dhëna, të cilat do t'i shihni me kujdes. Pra, mjedisi pastër, mjedisi pa pastër, këshillat, vizato dhe ngjyros një pamje pylli. Të gjitha këto ju duhet t'i punoni në mënyrë të pavarur. Sigurisht që edhe prindërit mund t'ju këshillojnë her pas here. Ky ishte mësimi për sot. Deri në takimin ton të radhës, mirëmbëjtje.